ti je shumë simpatike. Bota ka një bebereqa, një shqiptare botrore, me një zë jashtëzakonisht specifik dhe një nga kantautorët më të mira. Dhe prandaj për mua sot nuk mjafton. Unë të dua pra vitin tjetër në X-Factor. Faleminderit. Dhe besoj se ky është mendimi i përgjithshëm i juristit. Faleminderit që erdhe. Okay. Faleminderit. Bravo, Bota.